Një digë e madhe do të ndërtohet në këtë gry të drinit të bardhë në Dobrusht të Prizrenit. Ajo do tjetë pjesë e hidrocentralit Ekodri që planifikohet të realizohet në lumin më të madhë në Kosovë nga kompania me të njëjtin emër. Shfrytëzimi i kësaj rrjedhe për prodhim të rrymës po shihet me shqetësim nga shoqëria civile për shkak të degradimit të mjedisit, ndërta edhe nga Federata e Peshkatarve të Kosovës. Na dëmton ambientin, dëmton me faunën e peshkimit nëpërmjet peticionit apo diçka. Ka mundësi që të organizohemi edhe para Ministrisë Mjedisit Planifikimit Opsionor për mos ndërtimin e kësaj dige. Kundër prodhuesit energjik janë edhe opozita lokale e Prizrenit. Ne nuk mendojmë se një veprim i tillë kishte me qenë racional dhe kishte me qenë në dobi, me një dobi ekonomike që do të arsyetonte degradimin e ambientit. Veshët zgjatur i kanë edhe banorët për rreth pasi nuk e din nëse projekti gjigant do të dëmtoj zonën. Për ta, kompania Ekodri dhe Ministria Ambientit ka thirrur dëgjim publik më 25 shkurt. Takimin organizon komuna e Prizrenit, por kryetari i kësaj të fundit shprehet se nuk di gjë për planin e hidrocentralit. Mytaher Haskuka madje thot se do ta kundërshtoj ndërtimin nëse konstatohet se projekti është i dëmshëm. Nuk bën të i marim lumenjt edhe shtim në përgypa, kjo shkakton një problem shumë të mall ekologjik. Për këtë projektin tjetër nuk e di, prandaj edhe nuk mund të them diçka. Haskuka me gjast nuk e ka lexuar raportin 87 faqësh të publikuar në sajtin e ministrisë. Këtu thuhet se hidrocentrali do tjetë në favor të prodhimit dhe nuk do të dëmtoj shumë mjedisin. Kjo derisa projekti parashesh shfrytëzimin e 80% të rrjedhës së ujit. Drejtoresha e Ekodrinit Reze Bërdynaj nuk pranoj të prononcohet vetëm se në telefoni tha klanit se do të lajmërohet kur ta shoh të arsyeshme. Hidrocentralet janë një industri e re në vend, por që po kritikohen nga avokuesit ekologjik. Disa prej tyre që janë kundërshtuar më së shumti janë ata të Deçanit e Shtërpësës.